Ajri për shembull. Bon, thith, i duhet oksigjeni apo. Para për shembull, me kon vend oksigjenit për shembull, një ai që rrethon njerin për shembull, një element tjetër kimik apo. Për me kon, na me thith qasin apo. Çka ish bon? Ishim dek në vend apo? Ishim dek. Për shembull, për shembull, për shembull. Me pas, me pas qështu në ajër shpërndam gaz. Ma mirë ish kon. Fale kështu marrë shumë ushkirët, shumë pas krizë tash për karburante. Fale veç kështu më çel atë kapakun e derivateve, ish mush vet gaz edhe kështu mec. Apo a ish kon ma mirë pas gaz a oksigjen apo? Ai kiri ish mush, po nas shumë met më apo. Po para me thith gaz. A a, a ki ti mushnit për gaza? Jo me si ki, jo, ti ki për oksigjen. Kush e ka përgatit qështu, do? Kush e ka bo qështu? Kush e ka bo? A ke pa ujin që ka rregullu Allahu te baraka, me takut kur e pen atë. A ka pas me kon mundësi ma i dendun, ma i kripun, ma, ma i, ka pas mundësi, po s'pije tani, nuk e hek etjen. Kush e ka përgatit që taman me kon përbërja e tij me balans precize që ty të përshtatet për fikjen e etjes. Kush e ka bo qështu? Allahu tebareke ve teala, ka bo Allahu xhelle ka bo, ka bo Allahu xhelle ve ala. Para që ka bo Allahu xhelle ve njerin, Në të gjithë kanë masa të barabarta që jeta të jetë bashkëpunim dhe të jetë jeta një farë lloj, një farë lloj domthon plotësim i njëri tjetrit. Paramendoni për shembull ai njëri më i gati, më i gati 2 metra 30 cm apo. Më i gati. Të 2 metra gjysa tash, s'pe di sa i ka më i gati, po çe aty dikun është, nuk 5 metra s'i ka njëri. Paramendoni për shembull, a, a ka qenë kjo mundshme ndodh? Po, ka qenë mundshme ndodh. Për shembull, një njeri me kon 30 cm, një me kon 30 metra, një me kon për shembull apo 20 metra, një me kon 200 metra. Për shembull, a kish pas jetë n'dunja kështu do të thotë? Krejt njerëz jena, kojshi, akraba, kushëri, apo s'ka jetë do të thotë, s'nkurnohet kështu do të thotë. Kush e ka përgatitur që edhe gjatësia e njerëzve e përafërt të jetë në shërbim të jetë njëri. Allahu e ka bërë kështu do të thotë. Allahu e ka bërë. Me pa kon me, me, me proceset të evolimit, a kupton, ai evolimit tonë barabartë s'i ban, e njëjtë nuk i ban, është qesharake, do që të përmendet se kjo është ajo që e ka pru njerin këtë gjendje. Andaj, wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Na e kena kriju tokën e kena përgatit. Çfarë argumente Allahu po flet? Pas nëse Allah është i fuqishëm këtë qiell me ngrite, me zgjerue, me ndërtue, me mirëmbajte, këtë tokë me pregadite, me u kujdese, me furnizue. E pse nuk të ngjall ty? Pse ty nuk të ngjall? Pse? Këto paska fuqi me i bo, më kur muna me të ngjall, e qysh na m'u ngjall? Ka për argument se Allah ringjall, Allah të ringjall. Kjo është më e lehtë. Tek Allahu gjithçka është e lehtë. Por nëse përdorim logjikën tonë krahasimore, që njeri ka ka nevojë për krahasime, atëherë Allahu përmend këtë. Se krijimi i qiejve është është më i rëndë. Atë Allah s'ka të rëndë kurgjë. Ringjallja është më e lehtë se krijimi i qiejve i tokës. Ringjallja. Një njeri u dek edhe eshtrat i ka. Tash do të më vesh me. Kjo është më e lehtë në raport me ekzistimin e qiejve e tokës. Dhe Allah sjell argumente të prekshme, të dukshme, të qarta për të vërtetën e ringjalljes. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Dhe nga çdo lloj kena kriju çift. Çift Allah ka krijuar.